sot parlamenti domthonë krev disa punë me rëndësi besoj, e votoj ligjin për delegacionin shtetëror, kompetencat e delegacionin shtetëror për dialogun me Serbinë. Nikosisht votoj edhe platformën, me një shumicë pra të plotë 6-1, mendoj që Kosovë është ma e gatshme, ma e përgatitur, pra dhe vërtetohet që është serioze në obligimet e veta për dialogun Kosovë-Serbi. Dëshiroj po ashtu me thonë se me pas mendime ndrysh është vërtet e shëndetshme në demokraci, por edhe mos me marrë pjesë në diskutim për një temë që kjo nuk mendoj se është strategji e mirë për partit politike, pra ato që e kanë shumë seancën sot, se është tema ma etike që e kemë venë, edhe me siguri se diskutimet kishin ndihmu në mos për azo tjetër prapër me usharue pikpamjet për shtetartë. Në thënë, dhejden, ju edini për shkak Komisionin Qendror Zgjedhor që së është informu, na mungon një deputet, pastaj kishim një deputet e është jashtë venit, pra ka qenë jashtë venit, një kësisht të hanën edhe kryetari u të një jashtë venit, kryetari Veseli, pra u detyruam që në këtë ndërmjetës kohore të veprojmë, e pra ishte pak fështirë me siguru korumin e nevojshëm. Zakonisht, ju edini në gjitha seancat, debati ndohë gjatë gjithë ditës, por në një moment caktum është një shumicë për votë, edhe kësaj herë veprum kështu. Mendoj që edhe PDK sot e ka dhonë provimin, pra në njërë në duhur, kanë qenë prezente, kanë përkra edhe ligjin për dialogun edhe platformën. Pra mendoj se kjo ka qenë një, mendoj se është një punë e mirë, po thamë edhe njerë për Kosovën. Po mendoj se na e vërtetojmë që jemi seriosaj për këtë obligime për dialogun si Kosovë, kuptohet kemi edhe tema tjera i dini cilat, po saj për këtë kësaj pjeshe, pra mendoj se Kosova e ka vërtetu që është e konsolidu me e gatshme për dialogun.